Mendoni që ka ende kohë për Partinë Demokratike të përfshihet në procesin kushtetues? Ndofta edhe për këtë unë kërkova sot që miratimi i kushtetutës në tërsi të shtyhet për pas nesër. Mendoni që kjo shtyrje do të nxisë Partinë Demokratike të vinë në parlament? Nuk e di, unë kam shpresuar tërkohën, por deri tani nuk janë vërtetuar shpresat e mia për shkak të ngatresave politike që ndodhin vazhdimisht në këtë vend. Partia Demokratike pretendon që një trujes e partive politike për kushtetutën do ishte rruga më e mirë se sa një shkuarje tyre në parlament. Por tani unë nuk e di se si mund të funksionoj kjo ideja e trujesës e partive me qenë se Kuvendi Popullore ka miratuar kushtetutën me përjashtim të këtyre 8 neneve me 2/3 e votave në tërsi. Dhe që ti rikthehet kësaj çështje e Kuvendi Popullore do të më dukej një gjë shumë e vështirë për të justifikuar së paku në analogjore. Por në rast se Partia Demokratike do ta bojkotojë procesin në referendumit duke bërë thirrje elektoratit që të mos votojë pro projekt kushtetutës. Unë mendoj se ka dhe një rrugë tjetër që elektorati i Partisë Demokratike të shkojë në referendum dhe të votojë kundër. Kjo mund të japi më tepër shans nëse ajo nuk e pranon këtë kushtetutë. Unë nuk besoj që të mos e pranoj sepse nuk është, sipas meje është një kushtetutë e mirë.